Pas dorheqe se kryetarit e komunës së Drenasit në gjatë Demaku pritë të mban zgjedhjet e jashtëzakonshme në këtë komunë. Presidenti Hashim Thaçi bëri të ditur se nesër ose pas nesër do të caktohet data e zgjedhjeve. Aktualisht jemi duke punuar për caktimin e datës së zgjedhjeve në Drenas dhe besoj që nesër pas nesër do të konfirmohet data. Sipas kreut të shtetit Thaçit, data e zgjedhjeve do të caktohet në përputhje me afatet ligjore dhe pas konsultimit me përfaqësuesit e subjekteve politike. Televizioni Yni ka kontaktuar të gjitha partitë politike, si ato në pushtet dhe në opozitë, për të parë nëse kanë nisur takimet me presidentin për të caktuar datën e zgjedhjeve dhe nëse këto parti po diskutojnë emrat e mundshëm të kandidatëve të tyre për kryetar të ardhshëm të Drenasit. Zenon Pajaziti nga PDK-ja tha se gjatë ditëve të ardhshme do të takohen me presidentin Thaçi për të folur rreth datës së zgjedhjeve të jashtëzakonshme në Drenas. Ndërkaq në LDK nuk kanë dashur të komentojnë këtë çështje. Në partinë më të madhe opozitare, vetëvendosje thanë se kryesia e kësaj lëvizjeje ende nuk e ka diskutuar çështjen e mbajtjes së zgjedhjeve të jashtëzakonshme në Drenas. Rrjedhimisht ende nuk kanë as datë preferenciale. Edhe Pal Leka nga AAK-ja bëri të ditur për televizionin tonë se nuk kanë ende një qendrim të partisë sa i përket konsultimit me presidentin Thaçi për caktimin e datës së zgjedhjeve të jashtëzakonshme në Drenas. Ngjashëm thonë edhe në partinë tjetër opozitare Nisma për Kosovën. Sipas Enver Hoxhit, Nisma nuk ka diskutuar ende për çështjen e zgjedhjeve të jashtëzakonshme në Drenas. As kjo parti nuk ka një datë preferenciale për mbajtjen e zgjedhjeve. Ndërsa Valmir Elezi nga Komisioni Qendror Zgjedhor tha se janë bërë të gjitha përgatitjet për zgjedhjet e jashtëzakonshme në Drenas. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve është institucion i përhershëm sipas Kushtetutës së Republikës së Kosovës dhe detyrë kryesore ka organizimi dhe mbajtjen e zgjedhjeve, qoftë në periudha të rregullta ose edhe kur kërkohet në periudha të jashtëzakonshme. Prandaj edhe lidhur me këtë komunë, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve është prej përkushtimit se do të përmbush me kohë të gjitha detyrimet ligjore për organizimin sa më të mirë të këtyre zgjedhjeve. Në KQZ bëjnë të ditur se afati i fushatës i caktuar për kandidatet e partive politike do të jetë 5 ose 6 ditë.